Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Përshëndetje të gjithëve, ju miq të fizikë e emisionesh kushtuar muajit të Ramazanit. E kemi cekur dhe në emisionet e tjera e do të cekim fuqimisht sot. Do të cekim ato, se e gjithë kuptimësia e kësaj bote, e gjithë kuptimësia thelpsore, do thoshim e kësaj bote, bie tërsisht nëse nuk meret në konsiderat bota tjetër. Dhe është paradoksale në ifa mënyre se sa shumë energji harxhon njeriu pikërisht për këtë botë, gjithsesi e ka një fund dhe se sa pak energji në trajt fjalësh apo veprash harxhon pikërisht për botën tjetër e cila gjithsesi është e përjetshme dhe nuk ka fund. Dhe pikërisht për botën tjetër, për atë se çfarë na pret në çastin e mbrëmë të vdekjes, do të diskutojmë sonte në këtë emision të radhës pra të ciklit Ramazan 2012. Do të isha shumë kurios të dija se si do ta fillonte pikërisht për shëndetin e saj, për shkak të kësaj specifike, pra të kësaj teme, kolege ime Refiqe Tërnava në platen numër 2. Përshëndetje për ty Ermir, përshëndetje për mysafirët e tu dhe përshëndetje për të gjithë ju teleshikues që edhe sonde po na ndiqni në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Sigurisht nuk do të filloja thjesht me diçka kush e di se çfarë. Po thjesht të dëshiroja të ndërlidhesha me atë që thje, është vërtet një temë shumë interesante. Dhe të gjithë ne, dashë pa dashë, do të jemi pjesë të asaj jete. Mirë po le të shpresojmë shumë që të jemi pjesë të botës së shpërblimeve, apo të ndryshe, pjesë të xhenetit. Kemi dëgjuar shpesh duke thënë se kemi këtë botë dhe asgjë tjetër. Kush e ka parë botën tjetër dhe ka ardhur e na ka treguar që ajo ekzisto ka? Vërtet, çfarë mendimi i pabazuar dhe cilin e dominon ignoranca dhe mohimi? Varri si pas tyre është vendi heshtjes, vendi errësirës, vendit ku gufojnë krimbat dhe asgjë më shumë. Por sonte do t'ua tregoj unë që jo, nuk është vetëm aq. Varri është pikrisht vendi ku veprat tua materializohen. Nëse ato janë të mira, atëherë ti do të veshesh me një ngjyrë të bardhë, dhe vepra tua do të përcjellin deri në ditën e gjykimit. Dhe gjithashtu e njëjta gjë vlen edhe për të kundërtën, për veprat jo të mira. Edhe ato do të përcjellin ty deri në ditën e gjykimit. Atëherë, ne do të jetojmë në një tokë tjetër, në një tokë pa diell, pa yje, pa hënë dhe pa planete. Sigurisht se çdo fjalë e imja është shumë e mangët dhe shumë e varfër për të treguar sa të pak për rëndësinë e botës tjetër. Por sigurisht kemi mysafirët në platin numër 1 të cilët do të shtjellojnë më gjërësisht këtë temë. Por para se të lidhem me platin numër 1, le të ndjekim një material të shkurtër të përgatitur nga gazetarja jonë Merita Boroci në lidhje me këtë temë. Çdo njeri, çdo krijesë
e besojnë as Zotin, e besojnë na krijuesin e kësaj gjithësie, po e besojnë edhe botën që lëm kena mu këthyt gjithë. So kur çdo njeri që është pak me vedije pëllot, e shef që asni njeri nuk po jetën këtë botë, po dohet mu këthyt dikun. Sa mreti, sa kryetari, sa inkon edhe, po dohet mu pajtue edhe me vdekjen, mas vdekjes e besojnë na rinjalljen, që kena më dalë para Allah e Gjeleshan e hu, edhe kena me dhonë logarit se qa kena banë këtë botë. Edhe a i kena kryu obligimet, apo si kena kryu e? Kena me dhonë logarit. Edhe një ashtu që na dohet mu përpijek për vetë vetën tonë, për familjen tonë, për dhe për rrethin, që të jemë sa matë përpikt. Që me ditë që kena mu këthy të zote, edhe do të më konë të mirë. A dini momentet e ditës gjykimit? Po dita e gjykimit, dita e gjykimit Allah e Gjeleshanihu, kur donë me rinxallë njerëzit, ka mëra suri dhe kena më dalë një bot e qëla ka më konë tokë e bardhë, edhe kena më bi së kur bim që bim, gjithë një ani, kena më dalë para Allah dhe ka më fillue, logaria. Çdo njën e kemi edhe në logarin për vetë vete. Për të diskutuar rreth botës tjetër, kam të ftuar Musa Vila, doktor Musa Vila, profesor në Fakultetin e Studimeve Islame. Është i specializuar në fushën e hadithit, ose thë ndryshe, porosive profetike të profetit të pejgamberit Muhammed, a.s. apo jo? Po. Dhe kam Enver Alilin. Është një besimtar i thjesht, dhe unë zgjodha pikërisht, jo më kohë zgjodha një besimtar të thjesht, sepse dhe një profesor, për të mundur të përçoj sa më mirë mesazhin që bota tjetër mundet me anë të besimit të fort të jetë pjesë e pranishme dhe e njohjes pra tek të dy këto kategori, apo jo? Mirë atëherë, do ta filloja me ju profesor. Tha kolega ime, Refiqet e Nava, përmendi një fenomen që është gati i pranishëm, ka qenë gjithmonë në natyrën njerëzore, në jetën njerëzore. Njerëzit kërkojnë njeriun i cili shkoj, e pa, erdi, u kthye dhe na tha. A ka ekzistuar ky njeri, si na vjen pra në përmjet një njeri ose në një rrugë tjetër, vërtetësia për ekzistencën e botës tjetër? Bismillahirrahmanirrahim. Islami është pranim dhe bindje të mësimeve të Zotit që ja shpalli profetit Muhammed a.s. Dhe këto mësime janë të shenjta, të vërteta. Kështu që rreth çështjes së botës tjetër apo ahiretit nuk ka dyshim se për këtë na flet autori i cili e ka kriju këtë ekzistencë, autori i cili e krijoi dritën, e krijoi errësirën, e krijoi jetën, krijoj ujin, ajrin, dhe krijoj shprenzet në natyrë, po ashtu krijoj edhe peshqit në deti, dhe së fundi pas kësaj e krijoj edhe njerion. Dhe ki autor pa dyshim se është Allahu fuqiplot. Dhe me qenë se krijoj njerion si krijes të fundit, kjo të regoj se gjithçka që ka kriju në ekzistencë janë në shërbim të njerion. Mirë po, këto çështje janë në shërbim të po janë të përkoshme. Dhe ki nocion i përkoshëm, e humb atë efikasitetin e kësaj bote, dhe dasht e padasht njeriu i nevojitet diçka që është e përjetshme, diçka e pafundshme dhe e pambarueshme. Dhe kështu që për dëshirën e njeriu, për kënaqësinë e tij, që nuk mund të shohë në këtë botë, e krijoi edhe ahiretin. Dhe ahireti pikërisht është baza kryesore, cilën ne do ta shijojmë pasi të kalojmë nga kjo jetë, Do të thotë, mirë, ju përdorët një shpjegim që në farë mënyre është brenda parametrave teologjike. Por ka ndër ato njërës që
nuk e njohin burimin kuranor, nuk i njohin, si më thënë, mesazhet profetike. A mund të themi që ekzistenca e botës tjetër është dhe arsye logjike, pra është në logjikën e gjërave se s'mundet kjo botë thjesht të mbaron me hiç. Shiçoni, kur jemi tek çështjet të cilat Kurani quan el gaib, apo ne mund të themi edhe me shpreh gaibiat, gjëra të fshehta, gjëra sekrete, gjëra të padukshme, ata nuk mund të nështrojnë eksperimentet apo provës. Ata vërtetojnë vetëm përmes lajmit të sakt, të vërtet edhe të sinqert. Dhe ki lajm i sakt edhe i vërtet i sinqert, pa të shumë se është Kur'ani një, është tradita profetike, hadithet e pejgamberit alayhis salam, dhe së fundit është çështjet logjike. Do të thotë është shumë e kapshme edhe logjike. E pikërisht këtu dhe shëndalëm. Sepse njeriu nga natyra e kërkon përgjegjësi madhe, madhi njeriu punon dhe jeton sikur nuk do vdes kur, ndoshta edhe pse teorikisht e di që do vdes. A vjen pikërisht nga fakti, është një provë ekzistimit të botës tjetër? Nuk ka dyshim se logjika e njeriu është shumë e pastër, se vetë ekzistenca e kësaj bote dhe për që është e përkohshme, të jep një logjik të kuptosh se vjen diçka e cila është e përjetshme dhe e pambarueshme. Mirë, shumë sakt. Me ju e nver, më kujtoni dhe më thoni kur për herë të parë keni medituar mbi botën tjetër? Sa më kujtohet, këtë fare të vegjël në shkollën fillore, kemi qenë nxënës të shkëlqyeshëm me shokë dhe shoqe, bisedonim për fundin e galaksioneve, ma thu çat ka, mua më kujtohet se i vetmi në shkollë, më thash, edhe ai fundi duhet të jetë diçka. Mirë po, si djalë i ri në gjimnaz, pastaj kur dolëm, jeta jashtëzakonisht dinamike, kalun vitet shumë shpejt, për fat shkova ashtu në vitin 81, për herë të parë kisha kohë të lirë edhe mendova. Çka është fundi i botës? Dhe çka duhet me pas fund galaksionit? Aja kur zhjoj që këmë thonë, atë duhet me majtë. Këto përgjizje thash dhe t'i gjejnë Koran, edhe në Bibel, ama si të kthejena prej ushtrisë. E pastaj... Si ndodhi? Pastaj unë dashurova. Me leximin e Koranit, pastaj unë i gjeta gjitha përgjigjet. Për shembull, Zoti na afton Kur'an. Si është e mundur të mohoni Allahun, kurse ai ju krijoi juve, pastaj do t'ju vdes, pastaj do t'ju ringjall, pastaj tek do t'ktheheni. Ky ajet përmend dimensionet para kësaj jete, ne jemi pas miqen, vetëm që jeni shpirtërore. Në këtë botë provimit jemi kompleks, edhe shpirtëror, edhe me shqisa, edhe me trup fizikim. Kena me vdek, edhe ka lajme për botën e vdekjes. Kanë vdek njerëzit që Allah e ka ditë që njerëzit janë me ndjenjë mëdhej, sikur se neve na kanë ndodhur në jetën e përditshme. Kush ka ardhur prej asaj bote me na tregu? Allah si e përgjigjur ti, të shbër ndonjëherë kjo pyetje? Po, mu me si ndaj. Pse s'pe lexon Biblën nëse ka qenë krishter? Ose nëse ka qenë anti-islam? Pse s'pe lexon Biblën nëse të vjen mërzim e lexu Koranin? Ja ku ki tregimin e shokëve të shpellës, 309 vjet kanë vdekur, kanë ardhur prej asaj bote. Përmendim vetë sikur se ju qeni. Ose pse nuk e lexon edhe në Bibelën Kur'an tregimin e Uzerit, 100 vjet e ka vdekur Zoti edhe urin gjallë me ju tregu njerëzve. Me këto tregime, ata që i pranojnë dhënat historike, e Bibla dhe Kur'ani janë libra historikisht, që bile shkencëtarësh duhet me pranu se Zoti flet. Edhe atër, nëse dohen, i kërkojnë argumentet. Mirë, një pyetje tjetër. Sa duhet të zë vend, a mundet pra që në një farë mënyrë rruga për të një besim i drejtë dhe i mirë të fillon pikërisht nga kuptimësia për ose njëje e botës tjetër, pra pranimi kësaj bote tjetër? Nuk ka dyshim se botën të cilën ne sot e përjetojmë edhe jetojmë, është një botë e këndshme, është një botë e mirë. Kemi gjëra të cilat njeriu e bëjnë të lumtur edhe e bëjnë të këndshme. Mirë po, kur këto gjëra janë të përkohshme, ata e humbin edhe efikasitetin e tyre. Kur'ani këtë botë e quan kështo, inne me lhajatu dunja laibun vë lehuan. Kjo botë, thot, është një loj aventure dhe një loj loje. Do thot, gjitho sen... Jo për të luajtur. Jo për të luajtur. Si është këtimi? Po, se mos meret në sensi që është për të luajtur. Ja, është një loj loje, do thot, se përfundon shumë shpejt. Bile, edhe nëse pabesimtarët, kur do të pyten botën tjetër, sa keni qëndrun këtë botë, që e keni shfrytzu, gjysmore, po, thot kemi qëndruar thot një ditë ose një pjesë të ditës. Jo, e u bada jo. Do thot një ditë apo një pjesë të ditës. Kjo tregon se edhe ata e pranojnë se si pa besimtar që janë mundu maksimum të shfrytzojnë këtë botë
e kanë jetuar shumë shpejt. Andaj kjo botë ikën shpejt edhe përfundon shpejt. Sikur ki uji që shkon në ur, edhe ikën shpejt ashtu edhe kjo botë. Kështu që ta konkretizoj, kjo botë I përngjet një lloj teatri. Do thotë, në teatr njeriu I cili e luan rolin e të pasurit, në realitet në botë nuk është I pasur. Ose artisti I cili e luan rolin e të varfrit, ai nuk është I varfër, por vetëm e luan rolin e të varfrit. Ose mund ta luan rolin e mbretit, po ai nuk është mbret. E luan rolin e komandantit, po ai nuk është komandant. Do thotë, kështu jemi në këtë botë. Mos të mahnitemi shumë ndaj kësaj bote, se ne vetëm e luajmë një roli. A në realitet nuk kemi ata që duhet. Pse? Ke e përkosh nga gjithë shka e përfundon. E qartë, Enver, në vetë dijen tënde si besimtar, sa herë në ditë e kujton botën tjetër? Pra sa e pranishme është bota tjetër në vetë dijen tënde? Brenda 24 orëve. Profesore, na përkujtoj, profesore ndërshëm që vetë thelbin e besimit, bën pjesë, jeta për te varrit. Në para eksistencë, kër e ka kryu Allah vdekjen, I ka thonë vdekja, për që pëmë kryon? Ti dhe të mbytësh ata që jetojnë këtu. Kur vdekja boni me ndjemasi, Allah kryu besimin. I tha besimi, që të të bëjnë? Ti do të amush vdekjen. Andaj du të me besu për dryshën. Nëse nuk e besan jetën për të varë, nuk e besimtar. Gjdo moment besimtar e kujton botën pas kësaj. Gjdo moment. Bota që vjen, që ka vonë fishta për te, prej ga slen, ken, më këthy dalë. Andë vërtet, na patu më rase që Allah I kanë gjallë, njerëzit me nga të regu neve, që punoni për Allah, sëpse keni me ardhë në botën. Gjdo moment dhe më nga e kujtoj ma herjetën. Mirë, është momenti për një lidhje me plate numër 2, ku ndodhet kolegja Verefiqe të Rnave me tëftuarit e saj. Faleminderit Elmir, para se të vazhdoj unë me mësafirët e mi, fillimisht le të ndjekim një interpretim poetik për të rikthyer përsëri në studio tek unë. Në thellësi të shpirtit njeriut, gjithmonë lind pyetja, Vall, nga kemi ardhur? Vall, ku po shkojmë? Kjo pyetje gjendet në çdo kthejes të jetës. Për ku? Për ku ecim? Për ku shkojmë? Le të mendojmë pak më thellë rreth përgjigjes së kësaj pyetje. Njerëzit mbarthen radh-radh. Një portë hapet në gjirin e tokës dhe një sotimi. Në xhamit, mbi shpatullat e njerëzve, për në thellësi të tokës. Për ku udhtojmë? Çfarë thon këta gurë mbi të cilët dhëndur qëndron mbi shkrimi, ai është I përjetshëm. Çfarë thonë që prizat për njerëzit që I qëndrojnë në një hijen e tyre? Cilin mesazh sjellin varrezat që shtohen dita ditës? Nga materniteti për në varreza. Ç'është kjo rrjedhe vazhdueshme e pandaqshme? Çfarë është bota? Çfarë është jeta e përtejme? Përse erdhëm? Çfarë marrim me vete kur shkojmë? Dhe për ku shkojmë? Jeta pra dhe vdekja. Kjo botë dhe jeta e përtejme, ardhja dhe largimi. Askush nuk ka mbetur përjetësisht nga ata që lindën. Gjiri I tokës për herë I hapur në pritje të dikujt, dhe njeriu që nga qast në qast kur merë frymë, ecën drejt saj. Dhe njeriu e di se nuk e ka në dorë as çastin kur vjen në këtë botë, as çastin kur do të ikë. Çdo gjë janë me një mënyrë precize. Jeta dhe vdekja. Bota dhe jeta e përtejme, ardhja dhe largimi. Një caktim I lartë, një dorë e fuqishme e cila udhëheq këtë aventurë plot të fshehtat njeriu. Allah. Ai është që krijoi jetën, ai është që krijon dhe vdekjen. Ai është që krijoi njeriu. Ai
është që krijoi dy botra. Ndaj një e Zotin tën, qëndro për krahti, ki besim tek Zoti yt, nënshtroju atij, fletoria jetës të është dorëzuar me fletë të bardha. Lë shkrimin tënd mbi të. Shkruaj mbi të fletë që do të zbardhin faqen sa herë që ti kthehesh për të gëzuar. Çdo moment që merr frymë shkruhet. Çdo hap që hedh shkruhet. Edhe buzëqeshja shkruhet. Çdo fjalë jote. Edhe shkelja jisiu me këst. Mendo ditët kur do të thuhet lexo librin tënd. Apo ndiq filmin tënd. Një ditë përkëdhele me dashuri kokën e një jetimi. Tu shkrua, ti jesh i sigurt. U brestre për ata që nuk kanë askën pranë. Edhe kjo tu shkrua. Nope barku në një të rrituri. Tu shkrua. Shkrujt e pra faqet të bardha. Nëse udha jote shkon drejt gënjeshtës pa drejtësisë, edhe këto të shkruhet. Fletore të jetës, ato që ndrojnë brenda çdo arkivori bashkë me ne, megjithse askush nuk i sheh, janë me ne deri në ditën e madhe, ditën e fundit. Ditën kur Krijuesi na grumbullon në audiencën e tij, çastin e llogarisë së madhe.